Probleme të shumta nga rishit e dëndura të shiut janë shkaktuar përgjatë autostradës Tiran-Durrës, një nga akset kryesore që lidh kryqytetin me jugun e vendit. Disa segmente të rrugës nacionale janë bllokuar që në orët e para të mëngjesit deri në mesditë. Për këtë arsye, automjetet e patën të pamundur të lëvizin përgjatë autostradës dhe rrugëve dyqësore, duke qëndruar për orë të tëra të bllokuara. Disa nga drejtuesit e automjeteve kanë tentuar të hynë në sense të kundërt të rrugës, duke krijuar më tepër kaos. Prurit e furishme të ujit spostuan trafik ndarëse përgjatë autostradës, duke rrezikuar dhe jetët e drejtuesve të automjeteve. Dhjetra makina e ndëmtuar për shkak të ujit dhe avarit kanë sjellë nevojën për ndërhyrje me karotrec me qëllim largimin e tyre. Dëshmitarët në këtë aks thanë për Ora News se mungojnë ndërhyrja emergjencave për të devijuar trafikun dhe për të zhbllokuar rrugët. Aksi në hyrje të Kasharit vijon të shfaq problematik për shkak të nivelit të lartë të ujit.